Zotës, ne kuptojmë qartësisht që nuk kam vullnet, po duan të apërdorim për propagandë, dhe ne pjesë e propagandës Edi Ramës, që talet me këtë çështje nuk bëhemi, ne jemi serioz në luftën ndaj korrupsionit. Ne kemi bërë betejë 11 vite ndaj korrupsionit dhe do vazhdojmë ta bëjmë këtë. Edi Rama do të bëj propagandë, do vazhdojë të bëj propagandë. Ne do ta përballim me fakte dhe do të jemi të vërtetë dhe real në luftën tonë ndaj korrupsionit, që në fakt është interesi i qytetarëve. Pyetja e parë, nëse majoranca socialiste e tërheq nga rendi i gjithës, këtu do të shkojnë Ermal sepse do ta përdorin propagandë, po e përsëris. Pra do duan Po, do duan të bëjnë sikur po konsultohen me opozitën. Në fakt nuk ka patur asnjë konsultim. Kam bërë çdo gjë fakt të kryer. Ju e patë dhe dëgjuat edhe fjalën e kryeministit, ishte një fakt i kryer ndaj opozitës dhe tani po përpiqen siç bëjnë propagandë me njërin çështje, po duan të bëjnë edhe propagandë me procedurën. Ta tërheqin, bëjnë çfarë të duan, sako e ka nisur në këtë formë, si propagandë dite, si gënjeshtër për të hedhur hi syve qytetarëve, të vazhdojnë në rrugën e tyre. Ne kemi rrugën tonë, luftë reale ndaj korrupsionit, absolutisht propozime konkrete për mirë qeverisjen dhe respektimin e shtetit ligjor, por i korruptuari nuk mund zotohet që do të luftoj korrupsionin. Edi Rama ka patur 11 vite në dispozicion për të luftuar korrupsionin, për të bërë shembull ata që janë përfshirë në afera korruptive, për të garantuar qeverisje në dobi të qytetarve, jo qeverisje në dobi të Arbenokës. Dhe të më thuat mua tani, hajde ulu ti me të ngjashmit Arbenokës. Sepse po të kishte qenë në kuvend Arbenoka, mund të kishte qenë antar i këtij komisioni. Dhe unë mund të kisha përballë një person që ditën diskutonte me mua për luftën ndaj korrupsionit, mirëqeverisjen, shtetin ligjor, luftën ndaj krimit të organizuar dhe në darkë porositë vrasje. Ktu e ka çuar parlamentin dhe qeverisjen Edi Rama. Tek të ngjashmit e Arbenokës, keni dëgjuar ju ti kërkoj ndjesë qytetarëve të Lezhës? Ktu nisë gjitha. Keni dëgjuar ju të dalit të kërkojnë ndjesë qytetarëve të Lezhës që për mirë qeverisje i ofrojë Arbenokën? A është serios në këtë iniciativë? Të dalit dhe ti thotë ju kërkojnë ndjesë që një vrasës me pagesë, një njëri që porositë vrasje dhe ishte drejtues një grupi strukturuar kriminal, ju avura në kuvend si përfaqësuesin tuaj. Ju ashita si dashnorin e reformës në drejtësi. Se në 2016-ën akuzonte Oert Bylykbashin që nuk e donte reformën drejtësi dhe thoshte Arbenoka është simboli i reformës në drejtësi. E mbani mend apo jo? Është e njëjta situatë dhe sot. Po na thot ne, hajde luftoni korrupsionin, me këta luftoj korrupsionin. Me Taulan Ballën, me Ogerta Manastirlion, me Olta Gjatshkën, me këtë do duhet ta luftojmë ne korrupsionin. Me këta që janë të gjithë, pjesë e aferave korruptive, pa tjetër që nuk e zjedh do të kundështarin, ata mbajnë përgjithsi për aferat e tyre korruptive, po unë nuk jam aty për të shplarë fytyrën e Olta Gjatshkës, Ogerta Manastirliut, Taulan Ballës dhe gjithë korruptuarve që Edi Rama i kam bledhë në qeveri apo në parlament. Edhe mesajën e ti, Zoti Bardhi, duke se nuk